dhe kolegun tim të vjetër Arsen Ruse, gazetar në MCN TV dhe në Weblime. Arsen, kënaqësi të kem në studio. Mirë se gjeta dhe urime në televizionin Euronews. Faleminderit Arsen. Atëherë, banisim me zotin Softa Arsen se ne jemi gazetarë dhe mund ta pyesim edhe ti je lirë të pyetë zotin Softa. Zotin Softa, çfarë ishte kjo gjëra që ndodhi? Pra ishte një gjë e paralajmëruar, një gjë që dihej që mund ndodhte, rrezikshmëria e këtij fisi, ku çaloi policia në gjithë këtë, më pas do dalim tek zoti Çurçi, por te ngjarja në vetvete. Sigurisht kjo është një zonë e vështirë, goxha e vështirë, një zonë e cila është ndeshur me shumë probleme, si nga krimi, kriminaliteti, nga kultivimi i lëndëve narkotike, fsheja dhe strehimi i personave me shkallë lartë rrezikshmërie dhe elemente të tjera të vepra penale. Ktu flasim për një rast konkret, për cilin flitet për një fis, i cili ka qenë lakuar dhe është lakuar disa herë për disa veprime. Por që politika dhe mbështetja e saj ndaj personave, apo grupeve, apo fiseve, ka qenë maksimale. Dhe nëse nuk do të kishim këtë video e cila u publikua në media, ndoshta nuk do të kishim këtë situatë dhe këtë situacion i cili u përshkallëzua, i cili erdhi që nga shkrirja e komisariatit, dorëheqja e ministrit brendshëm, dhe situata edhe dorëheqja e deputetit, i cili nuk bëhet në dijes publike. Më pak e rëndësishme, dorëheqja e deputetit, jo, por... Kjo shkaktoi këtë lloj vale, apo këtë lloj tërmeti, pikërisht faqja e kësaj video të vetë filmuar dhe të vetë ofruar nga vetë këta grupe, të cilët një ngjarje kërkuan të kishin dhe regji, pra bashkë të shoqëruar dhe me një kamera. Arsen, e ndalem pak tek zona, Fushkruja, Fiseraja. Po, edhe fisi Maja nuk është i pak në numër. Po. Pra, janë fise me reputacion të rëndësishme dhe përballja e këtyre dy fiseve solli këtë situatë që rajat kanë kërcënuar, santazhuar, rrahur persona të tjerë ose përplasur për interesat e tyre nga paragalimet e makinave, gërvishjet e mthet thash apo. Pra kanë pasur dhe përplaset më herët. Nuk është era e parë për vota, për jo mes majave dhe rajave, kanë pasur mes majave dhe rajat pak në dokumentuar, jo, por përfshirja e policisë e ka bër bilancin më të rëndë. Nuk ka bërë më shumë se sa 48 orë policia mbyll gurore. Pse mbyll policia gurore? Pse a dha lejen? Kush institucion e ndoqi zbatimin e lejes? Pra, nuk është gjithë policisë. Pjesa e dhënës lejes, dakord, po është zbatimi. Po. Tani, drejtori në Agjencisë Kombëtare Burimeve Natyrore. Merë arrestoje nëse ka dhënë një leje të gabuar. Varësit e tij. Procedoi nëse nuk kanë kontrolluar zbatimin e lejes. Mendoj se vetëm çështje gurore është. Për mua është çështje, për mua është çështje reputacioni. Okej. Pra, fjala kujt peshon më shumë? Dhe nga ana tjetër, përplasja e këtyre fiseve ose e këtyre grupimeve njerëzore solli këtë situatë. E vetë filmuar, me skenar, me regji dhe më pas e publikuar, nuk ishte fare për të trëmbur për balljes me ligjin. Ishte për dhënë një mesazh, ne këta jemi, ne kemi terror dhe panik, dhe të guxoj dikush tjetër nga sot e pas të merret me ne. Dhe jo ministri Çuçi të shkarkohet, se Çuçi nuk dha dorëheqjen, u shkarku. Çuçi jo vetëm se dha dorëheqjen, po tha policia ka bërë gjithë punën e saj, gjithë atë tjera dhe në skenime, po edhe Edi Rama të shkarkohet ose të japi dorëheqjen me fisin Raja, nga sot e tutje, zor se do merret më njëri në Shqipëri. Pse? E me ato pamje. Duke softa? I dhe kërë me arsene që përqime ato pamje, sepse ato pamje janë... Fisi Raja është bëri paprekshëm. Ato janë për të treguar pushtet, reputacion, frikë dhe panik. Ky është leximi im. Po, zotë softa? Më vjen keq që Shqipëria 2023-shit matet me fisa. Duke si ju po këthejemi ke fisët dhe po këthejemi tek principatat, ndërkohë që kemi një shtetë ligjor dhe duhet kemi një shtetë ligjor i cili duhet të jeti barabart për gjithë qytetarë shqiptarë. Ku gjithë se cili të drejtojë shtetit dhe të institucioneve që të gjejë drejtësi. Tu kemi disa ngjarje të rënda të cilët lidhen jo vetëm me rendin dhe sigurinë dhe mungesën e kontrollit të territorit, këtu kemi ndërhyrjet e politikës, këtu kemi një shfrytëzim barbar të ambientit shqiptar, flasim për Arsenin që pse u dha leja, kush e kontrollon. Po jo vetëm leja, po do themi sa leje kanë gjithë Shqipërinë, janë 200 leje, është një masakër mjedisore, është një dëm që i shkaktojmë vetë ambientit. Kruja është një zonë ose gjithë ajo zonë duhet të ishte një zonë historike e ruajtur qoftë edhe për pamjen që ka nga qyteti, nga kryeqyteti.
Kërsa e është këthyër vëndi i qimentos, vëndi i gomave që digjen, vëndi i gurore. Kjo ka ndodhur për reputacion, nuk ka ndodhur për guroren. Pra Selbi ka qenë reputacion, edhe pse shkaku është bërë gurore. Po s'ka një gurore atë. Po Selbi është bërë reputacionit. I fiseve. Kjo të regon dhe njëherë që sa pesh... Kjo që thati ju që është gjuna që është mëkat që ende Shqipëri, ndajme me fise. Është e rëndë fakti që politika vazhdon të ketë duart në institucione. Pra, ne flasim për institucione të zbatimit ligjit, dhe gjitha këta janë nën influencën dhe nën putrën dhe nën pushtetin e vetë politikës. Sepse fakti që deputeti duhet kishte një influencë të jashtëzakonshme në zonë. Që e ka? E ka influencën? Po, duhet ishte në sensin pozitiv. Pozitive, kuptoj. Po, influencën e ka të familjarët e ti duhet ishte misionar, qoftë në drejtim të nismave të ndryshme për pajtimin e gjaqeve, qoftë të nismave të ndryshme për rastet e ndalimit të përdorimit të dhunës, apo rastet të tjera. Pastaj mendoj që... Këtë ishte ideali, zë Softa. Për fatin e keq. Këtë po, ne kemi ne kërkuar dhe këtu fillon që nga parlamenti shqiptar, që nga ligjvënësit, që nga ajo që ne themi ku nis burimi i skeqes. Nëse burimi i skeqes nis në parlament, pastaj mendoj se si mund të jetë ushtrimi i funksionit të gjithë deputetit. Ne themi si çfarë fuqie do ketë shefi komisariatit të fushkrujës? Çfarë fuqie do ketë drejtori policisë Tiranës? Shefi postës, se është dhe postë, nuk është komisariat në fushkruj. Çfarë fuqie ka? Ka pasur më saktë tashmë e ka marrë në kontroll Tonin Votaj. Një dhe fuqi që ka dhe Tonin Votaj. Pse ti mendon që nuk do bëj asgjë Tonin Votaj? Po nuk është se ka penguar dikush të bëj diçka, pra që kosa e ka marrë Tirana, po të njëjtën fuqi që ka dhe drejtoria përgjithshme. Këto nuk janë gjëra që nuk dihen. Pra ajo zonë, Tuman, Borizan, Fushkruj, ka sjell. Sepse sot publiku është vërtet në ankthen tension, kjo është bërë edhe serial tani, po Thumana, Borizana, Fushkruja, ka sjell vrasje me tritol biznesmenin të Çimentos. Mm-hmm. Shumë pranë ambasadës amerikane, palestinezit. Po, vite më parë, po pikërisht për shfrytëzimin e burime. Kemi qenë të dy në terren atë. Natyrore. Nga ana tjetër, ka pas protesta, ka pas përplasje, ka pas shkëmbime zjarri. Aty ka fabrika Çimentosh. Mm-hmm. Nuk është vetëm guroria e këtij fisi, ka shumë gurore të tjera. Për të bërë një paralelizëm, nëse gjitha ndemi mësu me PPP, kontrata partneritet publik-privat, në Thuman, Borizan e Fushkruj ka GGG. Pra ka gurore, gëlqere e grupe kriminale. Sepse, djegja e gomave, gëlqere, nuk nisën sot. As gurore nuk nisën sot. Në kodë për dësi kanë pasë deputetet e për dësi. Dhe i ka pasur, nuk prej për mëndën e emi për sëfjë etike, po ka që një personaj dhe i ka pasur drithjet e ti. Sot ka të tjerë deputet. Pra si që është ndarë pushteti. Pushtet, pa votat e këtyre banorëve të zonës, qofshin fise, qofshin pa fise, njerëzit me fise jetojnë. Po jo në fise. Nuk bëndot. Ta shi, Shqipëria patriarkale është. Dakord po. Nëse ne do flasim për Shqipëri open mind, open society, do duhet presim edhe pak vite. Ajo që ka është rëndë është u shoqëruan këta persona. U lanë të lirë, me urdhën e kujt. Sot është masa e sigurisë, mos gaboj Arsen. Sot është masa e sigurisë. Dhe paktën është në sot për masë sigurisë. Referuar dosjes së prokurorisë Tiranës dhe prokurorit Ylli Basha, i cili ka në hetim këtë ngjarje, bëhet fjalë për të arrestuarit e parë, Inedi Raja, Andi Raja dhe Eni Kullaj. Okay. Dhe vepra penale plagosje e rënd me dashje. Dhe Softa, kam një pyetje për këtë që tha Arseni për klasifikimin e veprës. Plagosje e rënd me dashje është klasifikimi i duhur i asaj ngjarje? Nuk është në bashkëpunim, a? Nuk është në bashkëpunim. Po qoftë edhe në bashkëpunim. Është rrethan rënduese se bashkëpunimi, po nuk e ka bashkëpunimin. Po zoti Softa. Atëherë un them që nuk është vetëm kjo, klasifikimi i veprës, plagosje e rënd me dashje, kemi armbajtje baleje. Po, sepse aty kemi një pamje të një personi me armë dhe kanosje me anë të armës apo jo. Mm-hmm. Jo vetëm me shkopat. Po tjetër person është Arsen mos gaboj për qen korrekt është Xhelal Raja. E, që është ende po për ta bukë të akuzë zyrtare, zoti Softa e di po aq mirë, një pamje filmike është një pamje filmike, po nuk gjetë pistoletën, nuk e akuzon dot kur atë për mbajti pa leje. Unë them akuzat që mund të ngrihen. Po, do të gjesh provën materiale. Që do të ngrihen. Imagjino ne, jo vetëm pistoletën nuk e kemi gjetë dot, por ne kemi gjetë dot Xhelalin, të cilin e kishim shoqëruar, e morën pyetje dhe e lam të lirë.
Por, i shoqëron si shoqëron, i dënon si dënon, a e kthe normalitetin zonë kjo? Jo. Pse u kriju kjo situatë? Si mund të thejë zonë sot e normalitetin në Thuman, Borizan, Fushkruj, në gjithë zonën, në këtë zonë tre këndshën e Bermudeve, ku shpesh herë zhduken ato mjete, zhduken motora, mbasi kryen vrasje, pra është një vend, ju më e thatë me drejtë, është një zonë me përqendrim shumë të lartë të kriminalitetit, personave në kërkim, personave që kryen vepra penale. Në si mund të zhduket, si mund të neutralizohet kjo zonë? Së pari kemi dy pushtete, kemi pushtetin qendror, kemi edhe pushtetin lokal. Të dy këta kanë peshë dhe të dy fatmirësisht dhe fatkeqësisht këta varen shumë në bashkëveprim dhe në aktivitetet e tij nga ministri i brendshëm. Sepse ministri i brendshëm ka edhe pushtetin lokal, ka edhe gjendën civile, pra ka një kontroll. Kemi prefektin, po themi që nuk di ky rol pothuajse është zbeur. Dhe është kthyer vetëm në një rol që e kanë harruar njerëzit që ka dhe një prefekt, që duhet bashkërendojë veprimet midis pushtetit lokal dhe pushtetit qendror, dhe është kryeministri i vendit në qarqet ku ai vepron, dhe pastaj vim tek të gjitha pushtetet e tjera, të cilët duam apo s'duam vim nga politika, nga emrimet që mungon meritokracia, nga emrimet politike, të gjitha këto kanë sjellu këto pasoja. Shqipëria për shpëtuar nga kjo situatë që themi, jo në këtë zonë, por në gjithë Shqipërinë, nëse këtu ndodhin në pa një gjendje e cila është në tërë gjithë Shqipërinë. Në fakt, nuk është se ka dalë tashmë, ka vite, besoj edhe kur ju keni qenë në strukturat e policisë, ka qenë një zonë e nxehtë, ndoshta jo ka qenë nxehtë sa tani. Nuk them vetëm për Fushkruajin, por kemi edhe Elbasanin, kemi edhe Vlorën, pra kemi gjithandej. Nëse kjo u doli nga një video, atëherë tregoj edhe një herë që ky është një realitet prezant në këtë vend. Dhe Shqipëria mendoi se duhet sigurisht shkarkimi i ministrit të brendshëm, të gjitha këto masa, shkrirja e komisariatit, janë veprime pozitive, janë por arsene, te vetëm rrugë që duhet të bënte. Kushdo të tjetër jo e mjaftueshme. Nuk do bëj diçka më shumë se çka bëri deri tani. Edhe për Donin Vocën, tha që nuk ose do bëj mrekullin, as drejtoria e përgjithshme e policisë nuk do bëj mrekullin. Po duhet presim pra, duhet presim, nuk mund gjykojmë dot dhe nuk mund të paragjykojmë. Është skeptik. Jo, un jam që duhet presim dhe duhet gjykojmë si drejtorin e policisë Tiranës, e cila e mori në vërsi këtë qark, këtë zonë, pra për shkak të ndryshimit të strukturës, si ministrin e brendshëm të emëruar, si edhe ndryshime të tjera të mundshme që duhet të vinë. Pra nuk mund të shkojmë dot me para mendim dhe me para gjykim. Duhet presim dhe duhet gjykojmë. Dhe nëse nuk do të kemi zgjidhje, Shqipëria duhet të shkojë në zgjedhje të parakohshme, duhet të drejtohesh përsëri votuesit shqiptar për të bërë ndryshime, po sigurisht duke bërë disa ndryshime të tjera para se të shkojmë në zgjedhje të parakohshme. Arsen, ndalemi pak tek Bledi Çuçi. Një bilanc punës Bledi Çuçi, si do e vlerësoje? Se pak më parë po numëroni ministrat e brendshëm të shkarkuar, të larguar që kemi pasur gjatë karrierës tonë si gazetar. Mundi Bledi Çuçi, si do e vlerësoje? Më pas do pyes zotën Softa për analizën një ministër e një eksperti por si gazetar. Një ministër menaxherial ose administrativ ose pse jo dhe politik. Politik po. Por më shumë ti, para se të shkarkohej solli një njerësi për hir të vërtetës, bëri miratimin e strukturës së re të policisë shtetit, kishte vite që dhe edhe kjo që po ndodh tani që Tirana ka dhe Fushkrujën, ka Krujën, ka Kavajën, pak a shumë si harta gjysore, shkrija e këtyre komisariateve, është edhe me shtytjen për para të ministrit Çuçi, nuk mbahet mend për goditje ekstreme të grupe kriminale, ose për një personajë cili ka folur, ka dhënë edhe intervista, ose ka qënë i lidhur me lajmin e ditës, fliste rallë. Në mendimin tim, Ministria e Brendshme, i vetmi që ka thyrë mallkimin, ose ka kaluar atë, nëse mund të themi, vijën ndarëse ndërmjet marrjes në qafë dhe bërjes një karriere politike, ka qenë vetëm Samir Tahiri. Gjithë tjerët e kanë lënë përgjysëm mandatin. Do më dhënë dikush 6 muaj, 1 vit, 2 vjet, 3 vjet, por mandatet plota vetëm ai ka padur. Nuk e di se çfarë do ndodh me Taulant Ballën, nuk e shoh një ministër afatgjat. Por Blendi Çuçi në leximin tim për anën menaxheriale, për anën politik bursë, mund të ketë qenë okay, por nga ana e terrenit, por nga ana e interesave ose e mbajtjes në punë të strukturës policisë, për afro 10.000 trupa, nuk ka qenë i duhuri. A duhet ishte dikush tjetër më i mirë? Kjo varet, por gjithsesi aty i dha një mundësi, ai bëri
aqë sa mundi, qojmë se çdo ndodhi, sepse strukturën e policisë po nuk e njofe, po nuk patë kontakte. Ne kemi pasur këtu për shumë minister, si që ishte Zodit Demiraj, ose Zodit Gjafa, që komunikimet me drejtorin e policisë kanë qënë edhe inexistente nga një. Për shumë, Çako aso kohë, asë nuk e kishte fare në tefter që ishte Demiraj. Ana tjetër, Ardi Veliu, që ishte një personazh edhe i pushtetshëm, me Zotin Gjafaj përplasjet nuk munguan. Por mu jemi në një situatë ku duhet politika të i trasi i mendjes. Por ato pamja aty, sepse jemi thomam, bojzam, fushkruj. Pa ato ndodhen edhe një. Një marë, po. Po, edhe nëse aty ndodhen për interesat të rëndësishme, si që është menaxhimi ose përdorimi i asedeve të burime natyrore, një marë ndodhen për një gjë shumë të vogël. Pse në shpërndan fletushka ti në konkurencë ke biznesi im, ke zona ime, dhe aty me shkopa bejsbolli. Tani, shkopa bejsbolli në Himar, shkopa bejsbolli në Thomanën Bojzan, po pse vinë të shkopa bejsbolli? Ate që u harru prapë shumë shpejt, sepse, okej, kjo u filmua dhuna, po për ato shezlonet e Velipojës që iku, jo një, tre, fundi, po. Po, atje një fëmi që ishte kamarier për 100-200 lekë të vjetra. E pse vinë këto? Ku e gjeti këy në Himar plazhin? Ose asetin? Ku e gjetën këta gurore? Ku e gjeti ai shezlloni? Pra ndarja e aseteve publike që bën shteti. Dhe këto asete publike tani t'ja fadurojnë vetëm policisë, janë ankuar këta se janë prish shtëpijat. Ku është ai institucioni lokal që... Policia, janë ankuar policia. Jo, po lemë policin, policia, hajtë mo... Flasim për atë. Si hajtë më, nuk është hajtë më. Ja, pse nuk është hajtë më, ja, një sekundë vetëm. Oke, Arsen, po. Ndërkohë jebe Zotit Softa për të reguar se... Oke, Arsen, sa da gjesh materialin. Një versim tuajnë, si ish drejtues policie, si ekspert sigurie, për Bledi Çuçi. Më pas, do doja një parashikim për të organë balën, për ndalim të Bledi Çuçi. Pse ka bërë punë këto vite? Unë e vlerësoj pozitivisht. Për faktin që ai qëndroi si një drejtus politik i ati institucione, duke i lënë hapsirë dhe mundësi institucionit të drejturisë për gjithshme policisë për të kryer rolin e saj. Pra ka lënë, dhe unë madje kam thënë që drejtori për gjithshme policisë si institucion duhet të ndryshoj statusin dhe të zgjidhet nga parlamenti shqiptar, ashtu si kurse është dhe prokurori për gjithshme, avokati i popullit, drejtori i drejtues të tjerë, të cilët marrin vendime me votime në parlament shqiptar, për të arritur këtë status dhe për të arritur këtë autoritet. Që të kemi dy drejtues, një drejtues politik, si që ishte Zoti Çuçi, dhe një drejtues policor, si që është sot aktualisht Zoti Rrumbullaku. Kjo është një anë pozitive e ti. E dyta, nuk është se është lakuar, apo është akuzuar për korupcion, apo për veprat të tjera të cilët kemi gjuar, të cilët janë marrë jo me pashaportat, me tendrat e uniforme, tendrat tjera, gjë që nuk patëm një akuzë dhe nuk patëm akuza të këti niveli për Zotin Çuçi. E treta, i dha një loj qëtësia të institucioni për t'i dhonë prioritet të anës profesionale, pra drejtimit policor, dhe jo thjesht në ndërhyrje që kemi parë, që shpeshe e ministrat e brëndshëm kanë kaluar dhe janë bërë si drejtorët përgjithshëm, janë bërë si drejtorë policie dhe janë marë drejt për drejt me operacione deri në kontrolin e shërbimeve në përkomisariate. Ndërkohë që detyrat janë ndara, është tjetër vizioni që duhet të ketë një drejtues politik i një institucioni të rëndësishëm, i cili nuk ka vetëm policinë, ka dhe pushtetin lokal, ka emergjensat, ka gjendet civile, pra ka shumë sektor, dhe është një nga sektoret, apo nga fushat më të rëndësishme, dhe roli më i rëndësishme që ka një drejtues politik. Pastaj, sigurisht që roli ti du të ishte më i rëndësishme, du të kishte më shumë autoritet e tjerë, por deri në këtë moment unë bëj këtë loj vlerësimi nga neve. Oke, Arsen? Strukturët drejtorisë vendore policisë Tiranë të mbështetën nga strukturët e drejtorisë përgjithshme policisë së shtetit në bashkëpunim me Agjencinë Kombëtare të Burimit Natyror dhe Autoritetin Kombëtar për Sigurinë dhe Emergjencat në Minjera ushtruan kontroll. Pra, kjo AKBN-ja dhe Aksemi, ku ishin? Po. Ku ishin këto? Ku ishin më parë? Se nuk do të ishin kap me huje me drujnë Fisi Maja dhe Fisi Raja, po të funksiononin këto. Tani këta të gjithë... Po fakti ti e the... Tani këta të gjithë rinë ajer. Shkaku është reputacioni, nuk është gurorja. Jo, jo, po... Reputacioni për guroren. Se guroren ata
ndoshta mund t'i kenë bëu gjitha letrat, se dhe policia prej datës 6 thot gurore me leje, nuk thot gurore pa leje. Tani policia duhet marrë gjithë administratën e guroreve, e lejeve, e zhurmave, e plasjes. Ure, e keni kontrollu në herë? Dhe ndoshta është pak e hidhur thimi, po edhe media këtu ka një përgjësi jo maksimale, por e ka një përgjësi. Qa përgjësi kemi ne? Atëre, këta kanë protestuar jo pak po me ditë, me muaj. Nëse media shkon që në momentet e para tek një protest, ke një tubim, qoftë edhe për të arkivuar së paku. Jam dakord me ty. Ke zëri qytetarit. Po. Ndoshta dhe këta udhëheqësit tan marrin vesh se çan do të Shqipërinë, se këta po span protesta, këta thonë këtu Shqipëria lule. Se ku e din këta që protestojnë disa banorë në Borizan ose disa banorë në një fshat Shqipërisë. Dhe nëse media do kishte shkuar më para, ndoshta nuk do ishte nevojshme të rishim ka gjatë, dhe mund të ishte parandaluar kjo. Sepse, pse është bërë kjo për reputacion? Që duhej Fisit Raja ta filmonte? Ma thuj, pak... Me, këtë nuk e kuptoj asun, nuk e di, ma shpikoni dhe ju zë... E vetë nga gjë, sepse si, ka, versionet të çuditshme. Jo do e qoshin Dubai, jo do e qoshin këtit, jo do e qoshin këtit, jo do e... Tani, ata e ka filmu vetëm për një gjë. Për çfarë çojnë Dubai njëse? Po se ndoshta një pjesë e tyre janë Dubai. Okay. Do kjo është vetëm për një gjë. Dokumentim dhe arkivim për treguar që kushdo që do merret me Fisin Raja, ky është bilanci. Pastaj nga ana tjetër, ju sot jeni dakord? Kolegët e Euronews-it, vetëm një sekondë, dua një koment nga Zoe Softa, pse është filmuar video? Sipas jush kjo analiza që ose arsye që dha Arseni, unë jam dakord me atë. Ka disa gjëra absurde, po një pjesë e njerëzve mburren ndoshta me dhunën dhe me pushtetin që kanë. Edhe kjo është një nga ata mënyrat të cilët më pas fillojnë dhe e shikojnë edhe për veten e tyre për treguar fuqinë dhe pushtetin e tyre që kanë jo vetëm në një zonë, por në tërësi, mbi politikën, mbi policinë, mbi institucionet e pushtetit lokal, vlera e forcës që ata përdorin është më tepër dukja që duan të tregojnë dhe tek të tjerët që sa të fuqishëm jemi dhe sa mundësi kemi ne që të ushtrojmë pushtet, si në votë, si në pushtet, ashtu dhe në ekonomi. Dhe pastaj mund të themi dhe absurdi, sepse po rasti i Kuksit, pse e filmoi veten? Po. Dhe janë ca gjëra që janë të çuditshme që njerëzit bëjnë prapësira, bëjnë turpësira dhe kur vjen puna, edhe i filmojnë për t'i nxjerr apo për t'i përdorur apo ajo, ajo është një skemë pastër, santazhi për t'u përdorur. Po. Po, ajo është kredi ndryshe. Do të thënë rastin e Kuksit, nuk e kanë filmuar për t'i bërë santazh dikujt. Këta e kanë filmuar për treguar që nuk e kanë filmuar as për Instagram ta, as për blogera, nuk janë blogera këta. As për TikTok. As për TikTok. Ta e kanë filmuar për të lënë një gjurmë në arkivin e medias dhe publikut dhe imazhet që ndoshta do duan 1, 2, 5 vite ose një dekadë për të shmangur që ne këta jemi. Tani, nëse Zoti Çuçi pas ka qenë i suksesshëm me gjitha këto merat. Jo, Zoti sot do të tha në aspektin e menaxhimit. Po, në, e kalon policinë, bëj punën e vetë. Por pse u shkarkua kë? Si në këtë lexim ky është më i miri. Pse u shkarkua kë? Po dhe pse u shkarkua ka një vlerësim maksimal dhe pozitiv nga Zoti Rama për Zotin Çuçi. Okej. Shoqërohet me një vlerësim. Pastaj këto janë gjithmonë janë kështu. Janë ndajtën fraza shabllon kohezia. Në administratën publike shkarkimi shënohet në CV si ulje në grad. Se është tjetër dorëheqja, është tjetër largimi apo dhe një tjetër që duhet të sillë vëmendje thimi. Tani, meqense kjo administrata jon publike, zyrtare, shtetërore rri më shumë në ajër, pamjet e maleve të krujes ose vargmaleve të krujes, sepse edhe në gjeografi nuk janë vargmalet e krujes, por janë vargmalet e Skënderbeut quhen. Këto vargmalet e Skënderbeut janë hëngur, janë burr, domethënë si zdi si të them. Pak nga pak, po. Pak nga pak. Haj shohin këta. Ju shohin sepse avioni aty këtu. Avioni aty kalon. Po tani kur i shohin? Sepse do ishte shumë e ndershme që policia mos ta ndalonte këtë gurore, nëse kjo ishte e ligjshme, se sa e ndalon pas gjithçka e ndodhi. Se vetë inkriminohet, po deri tani. Pse s'e ke bër? Po deri tani. Nuk e din këta gurorën. Dhe vetëm këtë gurorë, për ka shumë. Po, Zoti Softa, duhet ndalem pak të tavlon balë. Një personazh i shumë sulmuar nga opozita, nga Berisha, nga Basha, nga Gazmend Bardhi, nga të gjithë eksponentët e opozitës, zgjidhet tashmë ministër i brendshëm, ose dekreto, pritet dekretimi nga presidenti, por
emërohet nga kryeministri si ministri i brendshëm. Madje dihet mes nën gazetarëve që Tarën Balla ka vite që e kërkon një post të tillë dhe Rama s'e ka dhënë asnjë. E ka pas ëndër. E ka pas ëndër sot Arseni. E ka pas ëndër tashmë ja ku realizohet ëndra Tarën Ballës. Çfarë mund kemi me policinë me një personazh politikan karriere, duhet të thënë, por që ka gjithë to akuza nga ana e politikës. Zoti Balla është një personalitet politik i Partisë Socialiste, madje mund të them për nga vendi që ka, që drejton grupin parlamentar të saj, dhe ka qenë përfaqësuesi kryesor i delegacioneve të Shqipërisë në Bashkimin Evropian në dialoge të ndryshme. Është një rol shumë i rëndësishëm, se është një nga figura dytë, po e quajmë në mbas kryetarit të partisë, që ka këtë rol. Sigurisht e ka kërkuar këtë vend her pas here dhe madje figura e tij ka qenë një nga figurat më sulmuese për sa i përket opozitës shqiptare, si ndaj Partisë Demokratike, ish LSI-s apo sot Partia e Lirisë, dhe kanë qenë në një front të përplasjeve politike. Është i mbartur figura e tij me një sër akuzash, të cilët vijnë kryesisht nga opozita shqiptare, si nga Partia e Zotit Meta ashtu dhe nga Partia e Zotit Berisha, po tashmë edhe nga Partia e Gaz Suni që bën nga Partia Zyrtare, nga Partia Zyrtare, nuk i takoni ju të merrni me këto. Nga Partia Zyrtare, dhe këta janë akuza të cilët vijnë por edhe nga disa faktorë të tjerë, si një ish oficer i cili sot ka kryer strim politik në një vend tjetër, i cili akuzonte atë për një rast ndërhyrje. Pra gjitha këta janë një anë negative që bartin figurën e tij, sikurse dhe ana pozitive që është figura qendrore e kësaj forse politike, dhe ndoshta në një moment të tillë një nga ministrit më të atakuara, një nga ministrit më të vështira për të drejtuar, ndoshta i drejtohet për i besohet personit politik i cili merr patjetër dhe faturën politike. Jo vetëm zoti Balla, por sigurisht dhe zoti Rama, i cili emron atë në një post të tillë. Sigurisht duhet parë, ajo është hera parë që merr dhe drejton një administratë, sepse deri tani ka pasur drejtime politike dhe nuk ka pasur kur drejtime në drejtim të administratës. Arsen, përpara se të jap dy fjalën, kalojmë pak te gjykata e Tiranës, shohim pak çfarë mundu atje kolega Sara Demushit. Arsen, më ndihmo pak kush janë personat që është masa sot dhe bëhet fjalë për Inedi Rajën. Inedi Raja, Andi Raja dhe Eni Kullajt, të cilat janë plagosi e rënd me dashje, dhe Kujtim Bërdaku ka një më... Këj ka detyrim paraqiti, është pronari lokalit për mos kallëzim krimi, sepse si pas verifikime e time që ka më bërë prokuroria, aty rezulton që ai s'ka njoftuar policin për çfarë ka ndodhur. E kuptoj, okej. Sara Demushi, atëherë përshëndetje këtë herë nga dhoma penale gjykatës Tiranës, nga Ministria e Brendshme dhe dhoma penale, dy institucione që lidhen për të ngjarje. Na trego pak çfarë ndodh, ka nisur masa sigurisë apo jo, ka familjarët pranishëm, si është atmosfera aty rreth e rrotull gjykatës Tiranës? Të përshëndes Timi, pikërisht ditën e sotme, Inedi Raja, Eni Kullaj, Kujtim Përdaku dhe Andi Raja do të njihen edhe me masën e sigurisë në gjykatën e Tiranës, ku ndaj tyre rëndon akuza, pikërisht plagosja rënd me dashje, mbajtja pa leje armëve të zjarrit, moskallëzimi i krimit dhe veprime që pengojnë zbulimin e të vërtetës. Këto janë edhe akuzat të cilat rëndojnë ndaj këtyre katër personave lidhur me ngjarjen e regjistruar pak ditë më parë në Borizan, ku kanë ushtruar pikërisht të dhunë ndaj dy personave, zotit Jashar dhe zotit Bilbil Maja, lidhur me guroren e cila ndodhet vetëm pak metra nga banesa e këtyre të fundit. Ndërkohë nga ana tjetër vijojnë të jenë të shpallur në kërkim zoti Xhelal Raja, Flamur Raja, Klajdi Raja dhe Recep Raja. Ndërkohë seanca ditën e sotme pritet të nisë rreth orës 11, ku pikërisht personat katër të akuzuarit do të njihen edhe me masën e sigurisë për veprat të cilat ata kanë shkaktuar. Okej, Sara, shumë faleminderit për të informacion parë, kur kemi zhvillime të tjera për nuk e di do lejon apo jo kamerat, është vendim që merret nga gjyqtari i masës sigurisë. Nëse do ketë kamerat, kërkoj më një herë linjën, padyshim do jemi sërish bashkë dhe në marrjen e vendimit nga gjykata e Tiranës. Faleminderit Sara Demushi. Ndërkohë Arsen, rikthehemi sërish pasi raportimit kolegës Sara Demushi tek Tavlan Balla, personazhi Tavlan Balla, politikani Tavlan Balla, tashmë ministri i brendshëm Tavlan Balla. Është investimi Fados Nanës. Okej. Do më thonë, nga dikur ndimë si ish kryeministrit ose këshilltari, deri tek përsa i përket anës njerëzore se politike, është më i suksesshmi, më i arriri.
e ka nis Partinë Socialiste duke mbajtur çantën e kryeministrit Nano, sot është ministër. Pra i vestimin politik, i vestimin njërzor, karierën e ka brillante ndoshta si çdo duhet ta kishin shumë. Pra nisën nga aja, për shkuar gjithë etapa tua. Por këtu është, okay, tani që është perfekte. Te politikani. Tani ke politikani, politikani anatemuar në mënyrë ekstreme. Politikan me procese gjysore. Politikan me dyshime për përfshirje në afera penale. Politikan i cili deri në spakut, paktën këto muajt e fundit, e ka kaluar një 6-7 herë. Herë si kallëzues, herë si dyshuar, herë si person që ka dhënë deklarime. Dhe ky proces me spakun ende s'ka mbaruar. Si ministri i brendshëm, unë mendoj që të paktën nga ana e po themi interlokutorit ose e menaxherit do jetë i suksesshëm. Nga ana e raporteve me drejtues të policisë shtetit kam përshtypjen që do ketë përplasje prej fillim, sepse zoti Tavlan Balla, zoti Tavlan Balla në strukturën dhe zinxhirin drejtues policisë shtetit, besoj që po, por zoti Tavlan Balla është një personazh i cili është për strukturën, për staturën politik, shumë pak i ka ndodhur të punojë me letra. Zoti Tavlan Balla, për shkak të sekretarit organizativ, drejtuesit qarkut, kreut grupit parlamentar, punon me telefon. Okay. Pra, policia urdhron me telefon. Në polici është çik vështirë të urdhrosh me telefon. Dhe pikërisht për të ndarë edhe me ju, urdhri me telefon në gjithë standardin të mirë, profesional ose të arrirë, solli edhe shkarkimin e zotit Çuçi. Se kush e urdhroi zotin Çuçi, ditët në vijim, ndoshta do të jetë edhe pjesë e hetimeve, pra urdhri me telefon, solli shkarkimin e zotit Çuçi. Por policia funksionon me letra, me dokumenta. Pra Çuçi ka marrë urdhër, por Çuçi ka dhënë urdhër me telefon. Atëherë Çuçi ka dhënë urdhër me telefon dhe sot është i shkarkuar përfshirë për ngjarjen e Thuman Borizan. E kuptoj. Okej, interesante kjo. Ky informacion që dha kolegu Arsen Rusa. Ndryshime në strukturën e policisë dhe kjo që tha Arseni, urdhrat me telefon. Zoti Balla është në një moshë relativisht të re, në mos gaboj 45 vjeç apo. Dhe për aq vite sa ka jetë, ka një karrierë brillante në kuptimin e nivelit politik që ai ka. Po flasim dhe ky lloj aktiviteti politik duhet i vlejë atij ndërtimin e një ministrie kaq të rëndësishme që është Ministria e Brendshme. Dhe unë mendoj që nëse zoti Balla do të bëjë rolin e një ministri të brendshëm duke bërë policin, do të gabojë. Okay. Pra, mendoj që duhet të jetë përsëri një menaxher politik i suksesshëm i një institucioni më të rëndësishëm në Republikën e Shqipërisë. Dhe raportet që duhet të ketë me drejtorin e përgjithshëm dhe me institucionet e tjera duhet të jenë në rol mbështetës infrastrukturor dhe jo rol politik. Pra duhet shkëputet nga roli i tij politik dhe të mos ketë dhe të lejojë emërime politike në vendet më të rëndësishme aty ku krimi është shtruar këmbëkryq. Okay, po ja vetëm patjetër. Pa pengu ke hapësirë tjetër që do shkosh. Jo, se duhet të imagjino pak për një imagjino pak Tavlan Ballën nga foltore e parlamentit pafund ka anatemuar me ditë të tëra Muhamet Rumullakun dhe Tonin Vocën për grupin Çiftelia. Po. E kupton dash. Ja si vjen. E kupton dash edhe ministri i brendshëm akuzuesi, denoncuesi publik i grupit Çiftelia do duhet punoj me Zotin Rumbullaku dhe Zotin Voca. Unë besoj që do tjetë e vështirë, ndoshta deri diku e pamundur. Është një personazh Zoti Balla, pse thashat e telefonit? E thash jo për treguar që ai është lacë, është gangster, është i fortë, është kompetent. Ka mënyrën e tij të punës, ka mënyrën. Ai është kreu i grupit parlamentar. Ai është në takim librash. Nuk do jetë më kreu i grupit parlamentar. Ose në Lushnjë, ose në Fier, ose sa të shkojë ai të bëj letrat, pra e kanë komunikimin me telefon. Bëje se e rregullojmë. Po në polici nuk ka bëje se rrugullë. Pra liroje se i shofim letrat. Nuk ka. Sepse pikërisht kjo ndodhi. Lirojeni dhe tani i kërkojnë nuk i gjenë dot. Për qa i kërkojnë tani? Për qa i kërkojnë mëse i kishin aty? Për qa i kërkojnë? Për qa i kërkojnë? I kishin aty. Për qëfar i kërkojnë? Kjo është pyetje retorike kjo, se pse kërkojnë? Tu ke drejt, tu ke shumë drejt, por ti the për Tavlan Balla mënyrën e tij të punës, dhe okay, jam dakord me ty që është mënyra e punës tij, jam dakord. Nuk mund të themi ngjashëm, është pak a shumë Sajmir Tahiri. Është pak a shumë Sajmir Tahiri, është
agresiv, është impulsiv, përfshihet vetë, do zbresin terren, nuk është njëri ai që rrin zyrë. Unë do ta këshilloja zotin Balla, nuk e di sa ai do e marrë parasysh, po së pari të paktën mos ketë përplasje me strukturat policore, sepse struktura policore nuk është një strukturë politike, është ka një tjetër hierarki, dhe të mos ketë atë për cilën akuzohet, kontaktet, komunikimet, grupet kriminale. Se pikërisht për këtë situatë të Fisit Raja, është akuzuar pa kohë më parë nga një oficer policie. Ai thotë, më ka ardhur në zyrë zoti Balla. Tani, të dali publikisht, thotë, ore, i ka shkuar vërtet në zyrë, apo ky ish oficer është një mashtrues që sot ka zinë politik. Ka thënë që unë kam parë kamerat, dekreta famshme e komisit Rama, kam parë kamerat dhe nuk është Olan Balla aty. Për rastin, për nuk është Olan Balla aty. Po. Ok, tani, nuk është Olan Balla aty, po ke këto pjesë të tjera? Po spaku, për çfarë do që e thret ka shumë? Pyesim spaku. Ok, dëgjoj. Arsen dhe zoti, softa, do duhet ndalem me ju, do doja një koment tuaj në lidhë me gjithë sigurinë në plazhe, se është një nga temat kryesore, do doja të mbyllim në këtë mënyrë pak disi më soft nga tema e fortë që folim, pasi siguria në plazhe të jugut po monitorohet edhe me motor uji, mjetet e reja policisë kufitare synojnë evidentimin e skafeve apo gomoneve që rrezikojnë pushuesit për të parandaluar aksidente tragjike si ai vjetshmi në Himar ku humbi jetën një vogluesh 7 vjeçari. Ndjekim kronikën e përgatitur nga kolegu Eni Ferrati dhe do flas me zotin Softa dhe kolegun Arsen Rusla nga një xhiro të fundit pyetësh lidhur me sigurinë në det. Për herë të parë në të gjithë vijën bregdetare të Shqipërisë po përdoren motorët e ujit nga policia kufitare. Jet skit janë shtuar flotës së uniformave blu me qëllim monitorimin e sigurisë së plazheve, por edhe goditjen e trafiqeve të balishme. Në qarkun e Vlorës, ku ka edhe një përqendrim të shumtë të turistëve vendas dhe të huaj, janë dislokuar një pjesë e mirë e këtyre mjeteve risi për patrullimin detar. Është një risi për këtë sezon sepse është njësia policore detare ku me urën e drejtorit të përgjithshëm janë caktuar 17 mjete lundrues të reja jet ski, ku ne mbulojmë një hapësirë detare që nga zona e Semanit, ku caktuar jet ski për Vlorën, caktuar 5 jet ski për bashkin Himare dhe Dërmiun janë 7 jet ski tjera, njëkohësisht edhe 5 jet ski të tjera në zonën e Sarandës. 700 mjete lundruese janë kontrolluar ku 37 prej tyre janë ljubitur për munges dokumentacioni me masa administrative nga 100 deri në 1 milion lek. Po kështu janë alternuar shërbimet e policisë kufitare në det me ato në tokë duke organizuar shërbimin patrull dhe polici në koridore të hyrit daljet me lundrues në vendbazimet me qëllim kontrolin e dokumentacion me lundrues si dhe këshillimi në drejtuset mjetve pronarve o zëtruse tyre për të pajisur me dokumentet e regula për të dalë në det. Masat synojnë për andalimin e ngjarjeve dhe aksidenteve në plazhe si rasti i rënd i vitit të kaluar ku 7 vjeçaria Jonida Avdia u përplas për vdekjen në bregdetin e Himarës nga një skaf që drejtohej nga ish polici Arjan Tase. Okej, okay, ky është materiali përgatitur nga kolegu Eni Ferrati, zoti Softa. Masat këtë vit? Masat këtë vit janë marrë më seriozisht. Ka një strukturë policore të ngritur, provizore, sigurisht sepse policia e shtetit ka një numër limit punojësish, dhe ky kontingent që do të merret me rujtën dhe sigurinë në plazhe, nuk është e shtuar si forcë, por është e njëjta forcë e cilë është marrë forcës rezervë të strukturës policisë në gjithë vendin, që kanë krijuar këtë forcë, të cilën e kanë mbështetur si me kontrollin në ujë, në detë dhe ashtu dhe në tokë. Kemi futjen e një risie që janë biçikletat, devize e patrullimit tyre në zonat. Por është një moment shumë i rëndësishëm sepse rritja e numrit të turistëve, rritja e ngjarjeve të ndryshme që ndodhin në zonat e detare, jo vetëm për rastin e vogëlues që pati humbjen e jetës nga përdorimi i pakontrolluar dhe pa kriter i mjeteve lundruese, por edhe për shkak të gjendjes së kriminalitetit. Kemi parë që kjo ka qenë një periudhë e cila ka pasur shtim të lëndëve narkotike, biles madje, në lojë janë futur dhe të huaj, të cilët vijnë dhe merren shpërndarje si sot lokalet e natës. Prandaj është shumë e rëndësishme kjo, jo vetëm siguria dhe patrullimi për sa i përket qetësisë, por edhe lufta ndaj fenomeneve negative që është krimi, kriminaliteti, përdorimi i lëndëve narkotike e tjerë. Arsen? Me padallon gjata, me këmisha,
I kanë dëru uniformën, i kanë vesh me pantallon të shkurtra, me bluzë të shkurtra, i kanë nxjerr aty. Pse e kaq pesimist? Po tash pse e kaq pesimist? Po si mund të ketë turizëm pa jet ski, pa skafe? Pa tiol, tu jemi dakord, po si mund kemi? O Timi. Si mund lajmë ne? Nuk ka pun polici e turizmi, o Timi. Duke pasur jet ski që na kalon sipër kokës tash. Duhet duhen ca rregulla. Ja pra si si bëjmë sikur. Rregullat janë dhe nuk zbatohen. Tani bëjmë sikur dhe jagu jemi. Jagu jemi, vit pas viti. Tani bicikletat, zoti Softa thot drejtësi, bicikletat paktën këtu në 2014 na fillim me vera 2013 doli sa mirë ta jeri për të parë stacione policore, bicikleta, makina elektrike, kjo vazhdojmë ke bicikletat. Nuk kapet banditi me bicikletë. E po thjesht prezenca policisë ndoshta. Thjesht prezenca. Tani prezenca është këtu. Turizmi nuk është punë policie. As gurora nuk është punë policie. Turizmi lëreja ta bëj kryetari bashkisë. Agjencia e menaxhimit turizmit, zyra kulturore atje. Ç'u do thot? Duhet vër një shirit ajo, një kufi. Dhe kush i afrohet ose shkel kufirin, atëherë shkoj policia. Po shkoj policia të bëj show për turizmin? Nuk ka turizmi me policë. Pse Malizi i ka kufit? Pse i ka Greqia? Pse i kanë vende tjera? Hajde bëjmë një xhiro në vijën bregdetare. Ka qen kolegu Ferrat. Jan këto kufit? Vëm kufit një herë. Dhe pastaj themi, duhet kaloj, duhet kaloj jet skia. Se jet skia dhe varka, ore do vim breg. Se në breg do hypin, duhet ketë kanale. Po kur s'ka kanale, edhe këto video të denoncuzve digital, nuk meren vesh pastaj se sa të, me drejt apo pa drejt. Se ku do kaloja apo se erdhin breg, ku do hypin pushusit? Do hypin nga lart. Pra, kjo nuk është pun policie. Policia për mu këte, mirë bon që e bon, mirë bon që ka rinovu asetet ose ato mjetet, por turizmi nuk është punë policie. Turizmi është punë tradite, kulturë, shërbimi. Pushteti lokal është, merë një kryetar bashkije, bëje shembull, po Jorgo Goro i Marës, është edhe sot e kësaj dite, edhe pse nuk është votuar tjetë, po për shkak situata që ka ndodhur, dhe unë nuk e di nëse ka vonë apo jo shirit në vijën bregdetare i Marës, ose të Durrësit. Po batire, dhe, të lishtë akord. Paktën edhe për kolegët e socialeve, po ka një mundësi dhe janë punë ende pa marë sezonë e pushime, le ti bëj një shikim vjes bregdetare. Po, janë këto gondola këto, këto shiritat? Janë këto shiritat? Se një, nëse janë shiritat, një lajmë për gjithë korespondentë e Euronews, shiritat i detyron pushtetin lokal ti vendosi. Pastaj shohim policin. Po nëse ne do themi, oh, kjo është shumë e mirë, po çfarë për policë ndete? Okej. Okay. Arsen Rusa, shumë faleminderit zoti Fadion Softa, gjithmonë kënaqësi duke jem studio. Ju uroj dyve një diel të mbar. Faleminderit shumë. Shkojmë ndër prerë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi sërish në studio.